Muaj i shtator i viti 2023 sjell disa arrisi shumë të rëndësishme që presin se cilin qytetar në Gjermani. Bundestagu Gjerman i kthehet seancave të regullta ku priten të miratohen edhe shumë ligje dhe vendime që janë interesanta naturisht edhe për të gjithë nejë në veçanti ligjet që kanë të bëjnë me të huajt dhe me të drejtat e tyre. Për herë të parë, në shtator të vitit 2023 do të filloj registrimi i makinave në mënyrë elektronike, që është një lajmë vërtet shumë i rëndësishëm, që do të thotë se kjo do të na kursej shumë kohë dhe nerva. Shoferët e makinave nuk do të kenë nevojë pra të shkojnë në zyrën për regjistrimin e makinave çdo herë, por këtë thjesht mund ta bëjnë në formë digjitale pra në internet hapin platformën për regjistrimin e makinave, e regjistrojnë dhe nuk ka nevoj pra të bëjnë më termine dhe të presin dhere sa të vinë dokumentat e domozdoshme për regjistrimin e makinave dhe për vozitje në rrugë. Ata që nuk duan të regjistrojnë makinat për mes internetit, me siguri që akoma mund të bëjnë edhe më të te i pra termine në zyrat komunale për komunikacionin, Pra, por prej shtatorit edhe njëherë po e përsëri është e mundshme që regjistrimi të bëhet edhe përmes internetit. E kur jemi tek makina të them se nga muaji shtator do të ndryshojnë rregullat edhe për ndihmat e shtetit, pra për subvencionimin për personat që blejnë makina elektrike. Kto ndihma dhe elektrime nga shtatori do të jenë të mundura vetëm për personat privat dhe jo edhe për firma e kompanin. Deklarimi të tatimeve me siguri që nuk është një prej obligimeve më të dashura në Gjermani e besoj edhe askon tjetër, por të them se me datën 30 shtator 2023 është afati i fundit për deklarimin e tatimeve për vitin 2022. Pasi që data 30 shtator është dit e shtun, atër lejohet që dokumenta të mbërrijnë në zyren për deklarimin e tatimeve deri me datën 2 tetor të, të vitit 2023. Por Ekzistojnë edhe mundësi për zgjatjen e afatit të deklarimit të tatimeve në veçanti në qoftë se punoni me këshilltar zyrtar pra për deklarimin e ta, taksave. Biletat e subvencionuara për utime me trena lokal, autobus dhe tramvaj e metro në Gjermani kushtojnë nga muaj maj vetëm 29 euro në muaj, që është një çmim vërtet jo edhe aq tepër i lartë. Ndërsa për disa banorë të bavaris në shtator vjen një lajm edhe më i mirë studentët dhe personat që janë në përgatitje profesionale, pa kryesisht të rinjtë, prej shtatorit në Bavari do të paguajnë këtë mujore për transport publik vetëm 29 euro. Kompania e njohur gjermane e energjisë EON do të ullë nga shtatori qmimet e energjisë elektrike për 18%, ndërsa qmimet e gazit për personat që shfridzojnë shërbimet e kësaj kompanije do të jenë më të ullëta për 28%. Nëse edhe kompani tjera ulin çmimet e gazit dhe të energjisë elektrike, edhe më tej pra nuk dihet, por nëse kjo eventualisht ndodh, unë me siguri që do t'ju njoftoj më njëherë. Në shtator do të fillojnë mësimet edhe në Bavari dhe Baden-Württemberg, si landet e fundit që do të fillojnë mësimet, që do të thotë se mësimet do të fillojnë në të gjithë Gjermaninë, pasi landet e tjera kanë filluar më parë. Shumë lande kanë probleme me mungesën e mësuesve, por për këtë do t'ju njoftoj në një video tjetër sepse është vërtet një problem i madh që na prek secilin që jeton në Gjermani dhe ka fëmijë. Kosova dhe Shqipëria për fat të keq nuk kanë përfaqësuesit e tyre në Ligën e Kampionëve për futboll, por për dashamirët e futbollit të them se nga data 19 shtator do të fillojnë garat në Champions League. Këtu e në pra, me që të dashur të gjitha informacionet, në fakt, informacionet më të rëndësishme që në presin në muajnë shtatorë. Nëse jeni të knashur me këto informacione, mos arroni të shpërndani edhe këtë video dhe të abonoheni në kanalet e mija, sepse edhe në shtatorë pra në presin aktivitetet të shumë ta në veçanti në parlament dhe në shumë institucionet të tjera. Falem që jeni me mua dhe mirë së shpeti me informacionet të tjera.